Mediat britanike kanë publikuar një listë të ISIS të shtetit islamik të disa ambasadave ruse në përbot që janë të rezikuar apo sulme të mundshme, midis tyre është edhe Tirana. A keni shtuar masat e sigurisë, ndjeheni të rezikuar? Как вам сказать? Конечно, мы обеспокоены этим, этой информацией. Po patjetër ndihemi të shqetësuar nga këto informacione dhe brenda mundësive kemi shtuar masat e sigurisë, kemi kërkuar asistencë edhe nga organet ligjbatuese të Republikës së Shqipërisë, por problemi është që te kjo godinë ku ndodhemi tani nuk mund të garantojmë masat maksimale të sigurisë sepse kjo godinë merret me Qiranë, nuk është në pronësi të shtetit rus dhe për ne është një nga çështjet më aktuale ndërtimi i një ambasade të re në Tiranë. Dikur Bashkimi Sovjetik kishte ndërtuar një ambasadë shumë të mirë në Tiranë, por pastaj u konfiskuan nga regjimi Enver Hoxhës dhe në ato godinë sot kësaj dite ndodhet presidencë Republikës së Shqipërisë. Tani shpresojmë që nga palët shqiptare të marrim të paktën një trual toke ku mund të ndërtojmë një ambasadë të re me masa maksimale të sigurisë. Këtë çështje kam diskutuar edhe me kryeministrin Rama. Në fakt, ky është obligim i shtetit shqiptar, është obligim i dokumentuar, kthimi i 18 i një trual toke me sipërfaqe 18.000 metra katror, i cili ishte falur nga Shqipëria ndaj Bashkimit Sovjetik. Pra shpresojmë që organet ligjbatuese dhe shërbimet sekrete të Shqipërisë do të marrin me mirë kuptim këtë rrezik dhe do të na ndihmojnë të sigurojmë dhe garantojmë sigurimin e diplomatëve tanë dhe familjarëve të tyre. Tani më datë që kanë kaluar disa orë nga atentati që u krye ndaj ambasadorit Karlov në Ankara, a ka Moska disi më të qartë skenarin kush e kreu këtë atentat, kush fshihet pas ti? Ну, прежде всего хочу сказать, что этому гнусному do të them në ratë të parë që ky sulm i urryur, i poshtër dhe burracak pas shpine nuk ka dhe nuk mund të ketë kurrë justifikim. Si që dihet, aktet e tilla terroriste kryen zakonisht me qëllim provokimin e madh politik. Dhe në këtë rast konkret bëhet fjalë për një përpjekje për të futur një pyk midis Rusisë dhe Turqisë, dy vendeve të cilat kohët e fundit, pavarësisht të gjitha vështërsive të mëdha, kanë përmirësuar ndjeshë marrëdhëniet e tyre. Duket se ka disa forca që janë të pak kënaqur nga kjo tendenca pozitive. Pozitivne razvitje atnashenje между нашими двумя государствами. Si pritet të jenë marrëdhëniet midis Rusisë dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës pas sjelljes së presidentit të ri Donald Trump? Ну, что касается перспективы наших отношений России и Соединенных Штатов, конечно, мы надеемся на то, что sigurisht që shpresojmë që marrëdhëniet mes Rusisë dhe SBA-ve të përmirësohet. Në fakt nuk mund të bëhen më të keqia sepse më keq nuk bëhet, janë në nivel zero. Po deklaratat dhe hapat e bëra këtë fundit nga prezidenti i zgjedhur i Shteteve të Bashkuara Donald Trump duken pozitive. Unë kam parasysh për shembull caktimin e disa anëtarëve të administratës së re, janë besoj ata njerëz që më të vërtet janë të aftë për të intensifikuar dialogun me Federatën Ruse.